Përpara disa muajsh i ftoi shqiptarët në një referendum. Dhe thirrjes për referendum ju bashkuan të gjithë përveç teje. Po këtu nuk ky të gjykoj çfarë syesh kishe ti që nuk kërkove referendum. Po faktikisht u kërkua një referendum nga Partia Demokratike dhe ju tha shqiptarëve në 21 qershor të gjithë në votime për të rrëzuar qeverin, janë orët e fundit, tik-tak, tik-tak, me sahat, me zile pasahat, dhe vajtëm në referendum, Josefin. Po të kujtoj rezultatin e referendumit, 1 milion ishin, 1 milion janë. Nuk po të llogaris çfarë ushtuan, po të llogaris vetëm çfarë ishin dhe çfarë janë përsëri. Kështu që zgjedhjet parakoshme se ti ëndron që të humbi prap kryetari jot i vogël dhe pastaj të shofësh e të bësh në punë të shqupit, ne nuk mund të bëjmë dot. Ju jeni në hall, ne ja u dim hallin. Halle, halle, kjo dynja, halli hallit nuk i ngjah, kështu është bërë shqupi, po ne nuk merremi dot në hallet tuaja dhe nuk shkojmë dot në zgjedhje se keni ju halle. S'mund të kërkosh zgjedhje parakoshme kur në 21 qershor nuk është thar akoma vula e rezultatit. Se e kërkut ju referendumi, nuk e kërkum ne. Kështu që gjejni punë opozitës, merruni me gjëra serioze, hajdeni këtu për diskutuar për çështje programore, po që ta bëni këtë ju duhet një program, program s'keni, po që edhe po të keni program ju duhet një lider, lider s'keni, ja ku jeni ka dhëndis ke kuj liderin pritje këtu për para meje, dhe pastaj diskutojmë. Tani mua, falinderit, do më falni se nuk kam asnjë minutë për të humbur këtu.